Vetëm në 5 vitet e fundit, banorët e komunës Qairit kanë paguar rreth 14.610.000 euro taksa qytetit të Shkupit, e ndërkaq për këtë periudhë, qyteti ka investuar vetëm 1.500.000 në këtë komunë. Këto akuza për diskriminim i hodhi i pari i Qairit Visar Ganiu në emisionin Daily Click, i cili u ankua për komunikim të dobët me kryetaren e Shkupit Danela Arsovska. Qyteti Shkupit absorbon apo inkason mjetën në bazë të të gjitha taksave, duke i shtirë këtu edhe komunalit, dikun 14.610.000 euro. Do me thonë, absorbon... Për sfarë periudhe? Prej 2019 deri në 2023. Edhe që ka ndodhë? Do me thonë, qyteti Shkupit për këto 5 vite, ka investu në Qair vetëm 1.500.000 euro. Do me thonë, ajo është rekonstruimi i rrugës John Kennedy, do me thonë 56 milion denar, edhe rekonstruimi i rrugës Brigada Macedono-Kosovare, për të cilën qyteti Shkupit ka ndonë 26 milion denar, dhe ky parku 10 milion. Krejt këto janë neurot, për këthim janë 1 milion e gjys. Do me thonë, a pra forësisht i merë 15 milion euro, do me thonë taksa prej komunës Qairit, a investon as 10%. Ganiu sqaroi se për shkak Arsovskës shumë projekte kanë stagnuar e të tjere nuk kanë filluar fare, ndërto edhe zgjerimi shumë pritur i bulevardit Cvetan Dimov i njohur si Qairçania. A i kërkon nga kryetarja e Shkupit Danela Arsovska që t'ia kaloj kompetencat. Ja marim si obligim ne që të da ndërtojmë. Dhe me thonë, ajo rrugë dikun është 8-9 milion euro, komplet për të realizu, edhe do thash edhe njerë është jetike për ne. Dhe ne do e marim ne, edhe pse nuk e menaxhojmë atë rrugë, edhe pse taksat i japim dikun tjetër, i tregova cifrat, prapse prap jam i gatshëm ta marr, domethënë ti marr ingerencat, ta fillojmë rrugën e Qairçankës dhe kur bëhet pranim dorëzimit teknik, i finalizum, ja kthejmë prap në kompetenca qytetit Shkupit. Ganiu hodhi akuza dhe kundrejnë ndërmarjes publike, higjena komunale dhe parqe dhe gjelbrime. Thot se qytetarët paguajnë 20 milion denar në vit për mirëmbajtjen e parqeve, por nuk marrin shërbimin e duhur.